aktiviteti i përditshëm në rrjetë, kush janë personat më të shantazhuar, më të ekspozuar drejt bulizmit? Po, ka një kategori personash, apo moshe, apo janë të gjithë? Në përgjithësi, në këtë situatë që jemi janë të gjithë. Sepse sot cyberbullizimi është kryer edhe në biznes. Kështu që edhe këta njerëzit, personin e parë që gjejnë për ta shantazhuar, për ta provokuar, për t'i kërkuar para e tjerë radhë, do të them me kuriozitet, sot Nigeria me të dhënat që un kam janë të dhënat e 2021-shit, tani duhet të jetë edhe më shumë. Të ardhura vetëm nga mashtrimi në internet, shteti nigerian fliteshe që bënte 100 miliard dollar. Vetëm nga mashtrimi në internet në vit. Që i thonë gati sa 5 fishi, 6 fishi i buxhetit të shtetit shqiptar. Kështu që këta dhe individësh këtë gjë kanë kthyer në industri dhe janë me mira njerëz që punojnë mbrapa këtyre kompjuterave që kanë një skalet të caktuar për të mashtruar, për të sjellë si catfishing. Për shembull, nëse Europën edhe Azin sunet vinë përgjithësi nga Nigeria dhe Pakistani dhe Bangladeshi, Amerika ka një problem tjetër që shumica e këtyre sulmeve në cyberbullizm ose catfishing, që janë është në social media, catfishing është që dikush hiqet si një person tjetër për të manipuluar emocionalisht dhe për të marrë para. Është Jamaica, për shumë në Jamaica, edhe Jamaica kishte shifra shumë të larta nga mashtrimet online, duke qenë që ekonomia në Jamaica shumë e ulët dhe njerëzit ishin të prirur për të kryer catfishing, domethënë për të lidhur emocionalisht me të moshuarit në Amerikë, për t'i thënë sikur jam i doktor e të merad, njerëzit krijojnë emociona online, sepse duke qenë që janë edhe vetmuar në shumicën e rasteve, në përgjithësi këta të cyberbullizmi, duke si një mrekulli e Zotit. Godet njerëzit e vetmuar, sepse ata nuk kanë me këtë ndajnë këtë informacion, kështu që ata janë më të prirurit për të rënë pre. Një film së fundmi është publikuar nga Hollywood, Ruajtësi i Bledhve me Jason Statham, që ka për qëllim këtë. Beekeeper.